بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، سنت إن شاء الله دو أجلومي مور حديثة شاوتوري يسيل نتيمن بسيمة نقدر وش حديثي نقدر تفاس يتسلي فلات راس تشتس الله سبحانه وتعالى يفكريو دي سانيارز فر جنت هذه سوتير فر زيار duke qenë ata qysh në kurrizën e babalarëve tyre. A thot wa fi sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalet. Në sahihin e Muslimit prej Aishës radhiyallahu anha transmetohet se ajo ka thënë: Du'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila janazati sabiyin min al-ansari. Për një ditë e thyrën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ia fal xhenazën një fëmijë që ka vdekur dot prej ansarëve. فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم طوبى لهذا عصفور من عصافير الجنة لم يعمل السوء ولم يدركه أي ثاشو يدرغو على الله لم فركت دوغل الله عايشة قهون فركت ترمتاك في ترمتاك وجنيتت شنو كابو كر أسنت كيشة إذا كيشة سكاريتت فس كابو مكاتة قال أهو غير ذلك أتر بيناسون قهون أبون داشتا do të jenë ndryshe gjendja ti. Thotë ja Aishatu inna Allahe khalaka lil gjennet i ahlen khalaka hum leha wa hum fi aslabi abahim. Ka dhe aja ishe, përtejtë Allahu subhanët ala i ka kriju disa njerëz për në gjennet duke qenë në kurrizën e babalarëve tyre. Wa khalaka lil nari ahlen khalaka hum leha wa hum fi aslabi abahim. Thotë edhe i ka kriju disa tjerë për në zjarë edhe i ka kriju kër kanë qenë qysh në kurrizën e babalarëve tyre. Pasaj e sjell hadithën e 46, i cili tregon se çdo gjë është me kaderin e Allahut subhanallahu. Qutu an Ibn Umara radhiyallahu anhu ma qal Ibn Umere radhiyallahu anhu ma thot qal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thon kullu shay'in bi qadr hatta al-'ajz wal-kays. Çdo gjë është me kader, madje edhe pa aftësia, ngatësia apo afsia, apo shkatsia që e ka dikush është me kaderin Allah subhanahu. Rawahu Muslim, thotë këtë hadith e transmeton Muslim. Pasaj sjell hadithin e 47, që fol rreth faktit se çdo gjë shkruhet në natën e kadrit. Thot, wa an Qatadata rahimahullah fi qawlihi ta'ala tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Thot, rreth fjalët Allahut dhe ajetet 4 të surës Kadr, kur Allah subhanahu taala thot në atë natë, po natën e Kadrit zbesin melekët edhe Xhibrili, shpirti, me lejen edhe urdhën e Zotit tyre, duke vendosur çdo gjë ose për çdo gjë, për çdo çështje. Qal, pra Qatada e ka thon kur e komenton këtë ajet, yuqda fiha ma yakunu fi sanati ila misliha. Në këtë natë vendoset çfarë do ndodh në natë në vitin e ardhshëm deri në natën e kadrit që vije në vitin tjetër. Rawahu Abdurrazzaku ibn Jarir, për këtë e thërë për Katadës transmeton Abdurrazzaku dhe ibn Jarir në tefsirin e ti. Wa qad ruwiya ma'na dhalika an ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Sot edhe kuptimi i saj është transmetuar prej Ibn Abbasit radhiyallahu anhuma wal Hasan Abi Hasan al-Basri wa Abi Abdullah wa Abi Abdurrahman al-Sulami, fa ya Abdurrahman al-Sulami wa Sa'id ibn Jubair wa Muqatil. Sa të gjithashtu pi Sa'id ibn Jubairit dhe pi Muqatil. Pasaj e sjell hadithën e 48, i cili tregon se Lohul Mahfuz, pa pllaka ruajtur, është e krijuar prej margaritarëve të bardhë. Thot wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma qala. Transmetohet prej Ibn Abbasit radhiyallahu anhu, i cili ka thënë: Inna Allaha khalaqa lawhan mahfuzan min durratin bayda. Vërtet thot Allah ka kriju vlakën në ruajtur prej margaritarëve të bardhë. Safahatuha min yakutatin hamra. Kapakët e saj, edhe fletat e saj janë prej rubinit kuq. Qalamuhu nur, lapsi që shkon aty është prej dritës. Wa kitabuhu nur, edhe çdo gjë që shkon aty është prej dritës. Edhe fletat e ketë janë prej dritës. Lillahi fihi fi kulli shay fi kulli yawmin 63 300 lahur. Thot Allahu në çdo ditë atë shikon 360 herë.
Allah i çdo ditë shikon 300 herë në këtë libër. Yakhluqu wa yarzuqu wa yumitu wa yuhyi wa yu'izzu wa yudhillu wa yaf'alu ma yasha. Diçka krijon, dikon e furnizon, dikuj do e bën me dikon e bën me vdek, dikuj i jep jetë, tjetrin do thotë ngrit edhe lartëson, tjetrin e ul edhe e poshtron, edhe vepron thotë çfarë dëshiron sipas vullnetit të tij. Fadhalika qawluhu ta'ala kullu yawmin huwa fi sha'n. Po kjo është kuptimi i fjalës Allah që thotë, që Allah çdo ditë pa çdo kohë është i angazhuar me një gjë, me një çështje. Po çdo kohë. Kjo është në ajetin e Sanonit surës Rahman. Po trovahu Abdul Razak. Këtë thar e transmeton Abdul Razaku, Ibn al-Mundhir, Ibn al-Mundhir, wa al-Tabarani wa al-Hakim. Al-Tabarani dhe Hakim. Pasaj vazhdon autori thot Talib ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Lamma dhakara hadhihi al-ahadith wa ma fi ma'naha. Ibn al-Qayyim kur i përmen këto hadithe dhe tjera që vinë në këtë kuptim, më kalë thot, e hadha të akdiru një umë. Kjo e fundit që u përmen, është saktimi ditor, pa që ndohë mbrana ditës, pa që përdo të imë në abbas e Allah subhanët ala shikon në lehën mahmud 360 herë. Valle dhe i kablehu të akdiru në hauli, aje që ishte para tina, është saktim vjetor, pa që ndohë në natën e kadrit. والذي قبله تقدير عمري عند تعلق النفس به عايش فيان براتينا اشت ساكتم اه شندوز جاتيتس يتصور وشندوز جاتيتس مومنت دوت كور شبيت ليدت بتروب والذي قبله كذلك عند اول تخليقه وكونه مضغ فتوش تلني كادر تيتر شي برابرين كتينا يتصور تشندوز مومنت كور فيلان يريو مكريو Pa ande para se mi fri shpirt, ose para se mu lidh shpirtin me trup. Momentin kur fillon mu kriju dhe kur është sop mishi ande. Walladhi qablahu taqdirun sabiq ala wujudihi, lakin ba'da khalqi samawati wal ardh. Pastaj thotë kemi edhe një saktim tjetër që i ka para pri ekzistencës njeriu. Mirë po, kjo ka ndodhur para pasi që ju kriju qejt edhe tokë. Walladhi qablahu taqdirun sabiq. Pastaj thotë kemi edhe një saktimin që i ka para pri çdo gjëje. Ala khalqi samawati wal ardi bi 50 alf sana, edhe që ka ndodh para se të krijohen qiellet dhe toka 50000 vite. Fat wa kullu wahidin min hadhihi at-taqadir ka at-tafsil min at-taqdir as-sabiq. Të gjitha këto caktimet e mëvonshme, pa që kanë ardhur pas ti caktimit që ka që është i pari, pa që i ka paraprit çdo caktim tjetër, thot këto të tjera janë si shtjellim, si detajizim i atij caktimit. وفي ذلك دليل على كمال علم الرب وقدرته وحكمته. فتنكت كيمي بروف دا ارغومنت شو ترغن بر برسوسورين ادييس زوتت فوشي ستينا اذا ورسي ستينا وشو ترغن سا ديا فوشي افورس اذا ورسي الله سبحانه وتعالى شتى پر كريون كتو يان تلسيت پر كريون برسوسرات الله سبحانه وتعالى. وزيادة تعريفه الملائكة وعباده المؤمنين بنفسه واسمائه. Thot Allah subhanahu wa taala promes sona dëshiron që më shumë t'ia ushtojë melekëve, edhe robërit të tij besimtar, dijen edhe njohurinë rreth emrave dhe cilësive të tina, dhe rreth vetë vetes dhe çanjes të Allahut subhanahu. Thumma qala, pasaj Ibn al-Qayyim vazhdon thot, "Ittafaqat hadhihi al-ahadith wa nadha'iruha 'ala anna al-qadara as-sabiq la yamna' al-'amal." ولا يوجب الاتكال عليه بل يوجب الجد والاجتهاد. Gjitha këto hadithe, edhe të tjera të shumta që janë transmetuar këtë kuptim, që janë ngjashme me to. Këto po thonë janë pajtueshmëri që kaderi i parë që i ka parapri krijesave, edhe ty si njeri, kjo nuk të pengon ty dhe nuk ndalon me punu. Edhe nuk detyron që ti më mbështet atë kaderi, e më thonë tash po bëj vepra. Mirë po, po im shtetë në asaj që është shkruar për mu. Po këto hadithe nuk e të regojnë ta. Beljuji, bulgjit dhe vëllishtihar. Për kundra zesat ato, kur besimtari i ledzën ato, e detyrojnë që tjetë edhe maj zelëshëm, të mënaj edhe ma shumë, të vepraj edhe ma shumë, të ep edhe ma shumë mundin e tina, në kryrën e veprave të mira. Andaj thot, valiha dha lemma semi a badu sahabët i dhalike kal, ma kun të bia shedde i shtihadën min një anë. Për këtë arsio thot, disa pisave, fishove, për nësëm, kër i kanë dëgju këto hadithe, kanë thonë,
Qysh prej tani unë do të punoj edhe më shumë se sa që kam punu për fare. Do të shtoj edhe më shumë vepra të mira. Ma kale Ebu Uthman el-Nehdi li Selman. Këtë Ebu Uthman el-Nehdi ka thonë Selmanit, le ana bi awali hadhe l-emr e shetë du farahan minni bi akhiri. Sa të une ma shumë i gëzona fillimit kësaj qështje, pra kaderit, se sa fundit për fundimit ta. Pra kështu e ka intervetuaj këtë. Pa ajo që është shkru për ta, a i ma shumë i ka gëzua asaj se sa ajo që vjen ma vonë. Pasaj më lkaim e sëran, thot, vëdhalike li ennehu idha kane sebeqa lehu min Allahi sabiqa, wa hejjaahu wa jesarahu li lusuli lejha, kane farahuhu bi sabiqat i leti sebeqat min Allahi a'bam, min farahihi bil esbab i leti të ati badeha. Për kjo thot për arsye se, a e din se ajo që i ka parapri pri Allah së madhër, pa që Allah ka caktu di shka për të. Një qështje, ja ka letësu ato, ja ka përgatit dhe ja ka mundësu me arrit asajnë. Këtë ras veprat e mira shkuar e në gjenet e kështu më radhë, thot për këtë arsye, a i ma shumë i gëzohet të asojnë, që Allah, do thot, ja ka përgadit udhën atina për më shku në gjenet, dhe ja ka lecu këtë udhë, dhe ja ka po të vetja dina që, po bën vepra, banorve gjenetit. Pra ndaj, thot, ma shumë ju ka gëzu filimit, po caktimit Allah, se sa shkaqeve që vinë ma vonë, po për me sile e arinaj. Ok, këto hadise, që i sjell autori, edhe këto fjalë të Milkaimit, Allah mëshiroft, tregojnë që caktimi apo kaderi është i shumë llojshëm. Pa qysh thotë Milkaimi, kemi caktim të përgjithshëm, pastaj kemi caktim jetësor, caktim vjetor, caktim ditor, e kështu me radhë. Atë lloje ndryshme të kadere, lloje ndryshme të caktimeve. Edhe për këto kemi folë, do thotë, në mënyrë të shtjelluar, edhe ndërsët e kaluam. Qëllimi i kësaj na është me sqaruar se do thot kaderi Allah subhanahu taala është gjithë përfshirës, o ka përfshirë çdo gjë. Çdo gjë që ndodh, që ka ndodhur, që ndodh tash momentalisht, dhe që ndodh, do ndodh ndonjë ditë nga mëtet është me kaderin Allah subhanahu taala. Madje edhe pa aftësia jon. Apo do thot shkatësia jon. Kjo është me kaderin Allah subhanahu taala. Apo kur ti nuk tregosh i aft ose i ngat për me kryer një punë, kjo është me kaderin Allah subhanahu taala. Madje edhe ajo që ti e percepton, madje edhe ajo që ti e mendon, edhe mendimet e tua, që të kalojnë me miliona mendime në ashtë. Mrena ditës këtë jenë me kaderin Allah, këtë jenë caktume, çdo gjë është e shfuar, çdo gjë është me kaderin Allah. Ka zekë, Allah subhanahu taala ka përmend këto njërë përgjithshme me fjalët e tina në surën Kamer, në jetin 49, inna kulle shejin khalaknahu mi kader. Vërtet, ne çdo gjë e kemi krijuar me kader. Çdo gjë që është krijesë është e caktuar. Është shënuar që ka mendohet. Që është thamë dhe mendimet të duha, ato janë kryes, ato janë shënuar, ato janë me kaderin Allah s.a. Pashtë në surën Furqan, ajetën e dytë, Allah thotë, wa khalaqa kulle shay'in, fa qaddarahu taqdira. Allah s.a. ka kryu çdo gjë, pasaj e ka caktu ato, do thotë me kader tina. Po kjo është shajtë caktimi gjithë përfshis. E Ibn Kajim po thotë kanë edhe një kader në caktim që është i detajizim apo shtjellim i këtij kaderi të përgjithshëm. E këtë këto tregojnë, do thotë që vullneti dhe dëshira e Allahut subhanahu teala është e përgjithshme, po ashtu forca e Allahut, edhe fuqia e tij, do thotë ka përfshirë çdo gjë. Është gjithë përfshirë. Ja se pa Allah çdo gjë ka kriju, ose është i fuqishëm për çdo gjë. E këto hyn kaderi i Allahut subhanahu teala. Prandaj kjo që përmendoj përfshin ato katër shkollë. Apo katër nivellet që kemi përmanë më marët në për cilat kalon kaderi një gjeje. Po dhe i sot ndodh një gje. Edhe nësë është ajo gjeje, dhe thot, ma e thjeshtë, që është tam një mendimi jone, ose një lvizje sa e vogë, sa ma e vogë. Krejt këto kanë kalon në për katër nivellet. Por është dija Allahot s'fantat. Që është dija Allahot në zel, dhe hon pa fillim. Që Allah s'fantat ka ditë gjithë gjë, në pa fillim se qëfar do ndodh. E dyta është që Allah subhanahu teala pastaj do thotë çdo gjë që e ka ditë që do ndodh Allah subhanahu teala ka shënu. E ka shënuar në Lohul Mahfuz. Pa qysh tan para se ne kjo qetë ato me 50000 vite. Edhe treta, pa është kur ajo ndodh atë ndodh me dëshirën e vullnetin Allah subhanahu teala. Pra ajo që don Allah, ajo dëshiron me ndodh ajo ndodh. Ajo që Allah nuk dëshiron me ndodh ajo s'ka mundësi. Edhe katërta është se Allah subhanahu teala është i fuqishëm për çdo gjë. Po krijon çdo gjë. Prandaj kur dëshiron me ndodh diçka, Allah subhanahu teala ja krijon krijim asaj. Edhe lejon pa udhën me ndodh.
Edhe dhe arsye, Shehu l'Islam Ibn Temia, kështu e definon, pra, kaderin, me disa, me një definicion që i përmbledh këto katër nivelet e kaderit, thot, inna Allahe, azza wa jalla, alime ma, ma l'khalq wa amilun, bi ilmihi l'qadim, alledhi hua mausufun bihi azalen wa abada. Thot, vërtet, Allah, subhanahu ta'ala, ka dit, se qëfar do të vëpron krijesat e ti. Dhe këtë e ka dit me dijen e ti, të pa fillim. Me këtë dije, thot, Allah, subhanahu ta'ala, është i cilësuar, po ka si atribut tina. Pa fillim edhe pa mbarim, po për herë. E ka pas Allahu subhanahu teala këtë cilësi, këtë atribut. Wa alima jami'a ahwalihim min at-ta'ati wal ma'asi wal arzaq wal arzaq wal ajal. Andaj Allahu subhanahu teala wal arzaq wal ajal. Andaj thot Allahu subhanahu teala ka dit gjitha gjendjet, rrethonat në përcilat do të kalojnë krijesat e tij. Pa do të bëjnë adhurime apo do të bëjnë mëkate, furnizimin e tyre, e gjelin, ja gjatësin e sa do të akin, e kështu më rratë. Wa ketëb e dhali ke fi lohin mahfuz. Pasaj thot, këtë këta Allah subhanu ta'ala ka shumë në plakën e ruaj. Wa ennehu subhanu wa ta'ala ala kulli shenë kadir, thot edhe Allah subhanu ta'ala është i fëqeshëm për shdo gjë. Wa enne ma shaa Allah kanë, wa ma lem jesha, lem jekun. Thot edhe, ajo që donë Allah subhanu ta'ala ndollë, pa dëshiron Allah me vëllëjtën e ti me ndollë, ajo ndollë, pa jek existencë Allah e krijanë ato. Aje që nuk dëshiran Allah s'ka mundësi me ndo. Pasaj këto shtjellimet apo detajzimet e kaderit që i po i përmenim në kaimi Allah më shërof, që po dhe disa për tyre janë shtjellimi disa tjera, po që është thamë, aje që është shkruar në lëhmën mahfudh, aty është përmendur edhe është shkruar çdo gjë, edhe detajet, hëllësirat më dvogë. Pasaj vjen veqimi atyre hëllësirat. Po mas pari, dhe thot veqimi që ka të bëj me persona, me individa. Apo veqimi kohës kur ndodh një gjë, apo veqimi vendit. Prandaj ajo që Allah subhanahu teala ka caktuar me ndodh në qiell është tjetër prej asaj që Allah subhanahu teala ka caktuar me ndodh në tokë. Po këto vret do thot veqimi vendit, ajo që ka caktuar me ndodh në qiell edhe në tokë. Ajo që Allah subhanahu teala ka caktuar me ndodh në përgjithësi për krijesat e tij që i kanë ngarkuar me detyra, me obligime, edhe me ndalesa, po për i gjenve dhe njerëzve, po dalën prej asaj që Allah subhanahu teala ka caktuar me ndodhte të gjitha krijesat e tij. Shumë ose te melekët ose te kafshët e kështu me radhë. Pastaj që ky përgjithësim që Allah subhanahu teala ka caktuar me ndodhte krijesat që i kanë ngarkuar me detyra, po që arabishtohet mukellefun, quhen mukellefun, po që janë ngarkuar me obligime prej Allah subhanahu teala, që ky kader pastaj zbret në një shkollë më tullë që ka të bëjë për shembull me një grup caktuar pi tyne. Jo me krejt, ka. Njerëz të dëgjin, po vetëm në një grup çata. Pastaj shkon në nivel më të ulët, do të zbrat në shkollë më të ulët, që ka, do thotë deri sa shkon për një person çata. Piti. E madje do thotë shkon ende duke ulë për shkollë deri sa do thotë shkon në çastin kur ai është ende, do thotë fetus në barkun e nanës tij. Po kjo, sa, kjo ka dërë, pra, kuptohet shtu nga aspekti i qenjes, po një personi, një qenjes një, që ekziston. Pastaj e kemi do thot aspektin e kohës. Po kaderi që ka ndodhur, që është caktuar se çfarë do ndodh në përgjithësi në kohë. Për shembull, çfarë do ndodh pasi që të krijohen qiellet dhe toka deri sa shkatërrohet ky univers, po këtë qiell dhe kjo tokë. Pra deri që thot Allah ndryshohen qiellet dhe tokë. Kjo është pra kaderi i përgjithshëm, që Allah subhanahu teala ka caktuar se çfarë do ndodh në gjithë kohën. Pastaj e kemi kaderin që është do thot në një shkallë më të lartë, e që është caktimi vjetor, pasaj caktimi ditor, e kështu më radhë. Po kjo është e ndërlidhur me se çfarë ndodh në këtë mbretëri, po këtë univers të Allahut subhanahu teala, e kështu më radhë. Po ajo që autori dëshiron, edhe Ibn Kaimi na sqaron me këto ajete dhe këtë shtjellim që e lexuam për Ibn Kaimin të Allahut shoqët, është se ajo që është shkruar në Lohul Mahfuz, ajo nuk ka mundësi të thotë të ndryshohet. Po nuk ka mundësi, ose nuk ka mundësi të jetë diçka e pashkruar në Lohul Mahfuz. Lohul Mahfuz çdo gjë është shkruar në pllakën e ruaj. Allah thot në surën Kamer në ajetin 53, "Wa kullu saghirin wa kabirin mustata." Çdo gjë, pavarësisht sa është e madhe apo e vogël, është e shënuar. Çdo gjë është e shënuar. Sa do e madhe qoftë apo sa do detaj i vogël qoftë, është e shënuar. Po çdo gjë, pavarësisht ta marrim çështën nga aspekti i vendit, i vendeve apo i kohëve,
apo i krijesave që Allah subhanahu teala i ka ngarkuar me detyra për gjendën e njerëzve e kështu me radhë. Pastaj vijnë shtjellimet edhe të tjera. Do thënë edhe ndërsa të kaluam e kemi sqaruar se ka kadere caktime që nuk ndryshojnë edhe nuk ndrohen, po ka pyetje që ndryshojnë edhe ndrohen. Ato kadere të caktime që nuk ndryshojnë, nuk ka mundësi të ndrohen, kaderi që është i shkruar në Lauhul Mahfuz. Ai kurse se nuk ndryshon. Aty që është i shkruar ashtu ndodh. Po ashtu edhe kaderi jetësor. Po që e shkruan meleku i cili është i ngarkuar me pikën e ujit ose me fetusin që është në barkun e nanës. E kështu më radhë. Pastaj, po kjo është kaderi i përgjithshëm, andaj nuk ka mundësi të ndryshohet. Nuk ka mundësi të ndrohet. Kto hyjnë, për shembull, do të jetë njëri i besimtar, po i lumtur apo do të jetë jo besimtar, do thot fatkeq. Apo do thot këtu hin gjithashtu si janë gjendjet e përgjithshme. Njohëria e gjendjes tina të përgjithshme në për cilë kaloj, pra risku i tina, edhe si do të përfundoj gjendja tina. Po kjo është të shkuar për njëri unë qysh në barkën e nanës, kjo nuk ndryshohet. Mirë po, kaderi që ndryshohet është ai kader që është i shkuar në fletet cilat i kanë melek në duart e tyre. Pa melek cilat janë ngarkuar me njërin. Kjo pranon ndryshim, kjo pranon të thot ndrym. Që është dhe të Allah në surën rrad në jetin të rëtonon, e kemi përma dhe marë këtë ajet, jem hëmëllahu ma e shë, vë ju thëbit, ma indë hu umul kitab. Allah u fshin qëfar dëshiron, edhe lem pa fshin, pra ngulit qëfar dëshiron, qëfar dëshiron. Thot, ma indë hu umul kitab, mirë po të ajet është libri amës, pra baza e librit. Që është ka dhoni më ljabas e radi Allah në huma, Allah u fshin, edhe lem pa fshin, që dëshiron, që është në fletët e melekëve. Kurse te Allah subhanahu teala është libri kryesor, pra Lauhul Mahfuz ajo nuk ndryshon. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë man sarrahu an yubsata fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Ai që dëshiron që ti shtohet rrezikut të tij, ti zgjerohet rrezikut të tij, apo ti shtyhet jeta tina, ata të mbaj lidhet fare. Po ashtu ka dhënë silatu rrahimi men saetun fil athari me zhlemetun li risk. Në gjaj shumë hadisë me këta. Që bajtja lidhë dhe farefisnore thot është që e shtyn dhe thot e gjelin e njëri ju tjetën e tina edhe e siel riskën, furnizimin. Në një hadis jetër për nga meri sallallahu sëmë ka thonë inna rrëgjule le juhramur rizka bidhëm bin jusibu. Ose bidhëm bi jusibu. Thotë vërtet, njëriju privohet për i riskut që ja ka caktua Allah subhanahu teala mi ardhë për shkak një mëkati cilën e vepron. Këtë kjo është për qëllim, do thotë çaj ndryshimi që ndodhë në atë që është të shruar në fletët e melekëve. Prandaj, që kjo ndryshim, edhe që të veprat njërzve edhe këtojnë me kaderin Allah subhanahu teala, që janë caktuara ose shkuara në Lauhul Mahfuz. Pa, këto ekzistojnë në këto fletët e melekëve. Pa, që njeriu do ta ketë këtë risk. Mirë po nëse e bën këtë mëkat, do të privohet prej këtij riski. Pra aty është shuar shkaku, është shuar pasoja, edhe rezultati. Këto janë, do thotë ekzistojnë në fletat që ndurt të melekëve. Prandaj Allahu çfarë dëshiron prej këtyre, prej këtij risk ose prej këtij kaderi që është fletat e melekëve fshin, e çfarë dëshiron Allahu subhanahu teala lan aty pa fshin. Pra aty janë shënuar detajet, hollësia. Mirë, po Allah subhanahu teala fshin çfarë dëshon, lëm pa fshin çfarë dëshon. Gjithashtu pikë çështja e pimeseleve që tregojnë këto hadithe është se kaderi vjetor ose është një lloj kaderit që ndodh natën e kadrit. Allah subhanahu teala surën Duhan ajetën 3 thotë: "Inna anzalnahu fi lejlatin mubarakah." Sa të vërtetë ne kemi zbrit Kur'anin në një natë të bekuar. Pastaj thotë: "Fiha yufrahu kullu amrin hakim." Në atë natë ndahet ose vendoset për çdo çështje të urtë. Po natën e kadrit vendoset për çdo çështje të urtë, për çdo të ndodhë brenda vitit. E kur është nata e kadrit, Allah subhanahu teala po përmend surën Kadr thotë inna anzalnahu fi lailatil qadr. Kurani ka zbrit në natën e kadrit. E natën e kadrit e dim që është në Ramazan. Asa Allah subhanahu teala në ajete tjera ka treguar se dhe thot nata, Allah e ka zbrit Kur'anin në muajin e Ramazanit. Prandaj, që këtë caktimi vjetor ndodhë në natën e kadrit. Kjo që shkanë thonë disa që caktimi vjetor ndodhë në gjysmën
ose natën e 15 të muajit Shaban. Edhe pse për këtë kohë hadithe, mirë, po gjithë hadithe që flasin, që këtë caktim dollë këtë natë, gjitha janë hadithe dofta. Pana janë, nuk janë hadithe autentike. Andaj caktimi vjetor ndodh në natën e kadrit, pra në muajin e Ramazanit. Për këtë arsye u quajtë edhe nata e kadrit. Në jopi kuptimi pëse është nata e kadrit, nga sa ty bëhet kader. Po caktohet çdo gjë që të ndodh deri në vitin e ardhshëm. Po caktohet, qëllimi është shënohet në fletat e melekëve. Që janë do thot në si melekë se letë kujdesin për njeriu, që janë afër njeriu të shënohet në fletat që i kanë ata në duart të tyre se çfarë do ndodh deri në natën e kadrit. E pastaj do thot a realizohet ajo apo jo, kjo varet a e lënë Allah e po e fshinë, që sa më lartë. Prandaj, Allah subhanahu wa taala thotë ja ta'aqabu në fikum ul melaik, fikum melaike, melaike të mbilejnë u melaike të mbinat. Dhe jo vazhdimisht ndrohen melek. Melek, vinë melek gjatë natës edhe gjatë ditës. Dhe këta melek që ndrohen vazhdimisht tek njeri ju, disa për e tyri janë melek që eru njeri ju, që eru që mos më ndodhë dhe shka keshë. Disa prej tyre janë melek që i ruajnë veprat e njerit, pra i shkruajnë të mirat edhe të këqijat. E disa prej tyre do thotë janë ngarkuar me çështje të tjera që kanë bënë me njeriun. Prej tyre është pra edhe to fletat të cilat e kanë shënuar apo që Allah subhanahu taala i ka shpallur, i ka urnuar ta me shënuar se çfarë do ndodh deri në natën e kadrit. E kjo pra është kjo që është fletat e melekëve ka mundësi që fshihet, ka mundësi që ndryshohet, ka mundësi që të ndrohet, mirë po, ke kjo pra është të shënuar dhe të caktuar në Lauhul Mahfuz. Aja që është atje, ajo nuk ka mundësi të ndryshuar. Pasaj, autori sjell edhe disa hadithe tjera që flasin rreth rëndësisë të besimit në kaderin Allah subhanahu wa taala. E që prej tyre është se njeriu kur e beson kaderin e shijon edhe e gjen në mbëlsinë e imanit. E për kjo inshallah do të flasim në dersën e ardhshëm. Allahu alem. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi. أصحابه نسأل